Qytetarët e dashur, dje pam një tentim tjetër nga Zoti Kurti për ta hedhur fajin opozitës lidhur me procesin e zgjedhjes së presidentit të ri. Ajo që pam nuk ishte reflektim, por vetëm ndryshim i formës. Nga fyret e mëhershme për ne si opozit, dje dëgjuam moralizim politik. Por moralizim pa përgjegjësi dhe pa vedije për dëmet që shkakton me retoriken e tij. Çdo lider politik i përgjithshëm ndalet, reflekton dhe bashkëpunon, sidomos në momentet kur vendi ka më së shumti nevojë. Ndërsa Zoti Kurti, për vite me radhë, ka bërë të kundërtën, ka refuzuar bashkëpunimin, ka refuzuar kompromisin dhe ka zgjedhur përplasjen si mënyrë e veprimit. Edhe tani ai po kërkon nënshtrim, jo bashkëpunim, po kërkon për krahjen tonë, jo për shtetin, po për pushtetin e tij, jo për stabilitetin e vendit, po për stabilitetin e tij politik. Prej gati 2 vitesh, vendi po bëhet peng i blokadave të tij politike. Jo sepse mungojnë mundësitë, por sepse mungon vullneti për të qeverisur me përgjegjësi. Qytetarët e nderuar, sekretari i PDK-s, unë kam dëshmuar vullnet, gatishmëri për dialog dhe bashkëpunim. Kam qenë aty, në çdo takim, në çdo ftesë, madje edhe në vikend, në zyrën e tij me shpresën e vetme, që kjo çështje të trajtohet seriozisht dhe me përgjegjësi shtetërore. Po shumë shpejt u bë qartë, nuk ishte interesuar për konsensus, nuk ishte interesuar për kompromis, kishte vetëm një qëllim, imponimin e një presidenti partijak për pushtetin e tij. Ne së PDK kemi ofruar zgjidhje konkrete, kemi ofruar marrëveshje gjithëpërfshirëse, kemi ofruar marrëveshje vetëm për presidentin dhe diskutim për emrat konsensual në një fazë të dytë pas dakordimit parimor. Madje kemi mbështetur edhe figura unifikuese që i bashkojnë gjithë qytetarët tonë. Por kjo qasje konstruktive e jona nuk u vlerësua, u shtrembërua, u keq interpretua, u përdor për konsum politik. Dhe në fund, vendi u shtyje drejt një rrugë të gabuar që çon në zgjedhje të reja me 2 kandidat partijak të tij dhe pa asnjë përpjekje reale për zgjidhje. Edhe pas vendimit gjykatës kushtetuese, që i dha kohë mjaftueshme për të reflektuar dhe vepruar, nuk pati asnjë hap serioz, asnjë platformë, asnjë ofertë sinqertë. Madje nuk ishte në gjendje ta konkretizonte as kërkesën e tij përmes një letre zyrtare për PDK-n. Kjo, qytetarët e nderuar, është shmangje nga përgjegjësia që ju ja keni besuar. Përgjegjësi nuk është të dalësh 3 ditë para fatit me ide të reja. Përgjegjësi është punosh nga dita e parë me sinqeritet e vendosmëri. Çdo ofertë e re, tani në minutat e fundit, është vetëm lojë politike për të arsyetuar, jo përgjegjësi shtetërore për të ofruar zgjidhje. Institucionet nuk mund të përdoren si skenë për betejë narrative. Nuk jemi këtu për teatër politik. Nuk jemi këtu as për sfilata politike pa rezultat. Jemi këtu për zgjidhje. Dhe kur mungon serioziteti, nuk mund të ndërtohen as bashkëpunime. Qytetarët e nderuar, qëndrimi ynë ka qenë, është dhe mbetet parimor. Nuk bëjmë pazare politike. Për ne, stabiliteti institucional nuk është objekt negocimi, por interes shtetëror. Dhe stabiliteti nuk ndërtohet me improvizime dhe kalkulime ditore politike. Ndërtohet me besim qytetar, me legitimitet të ri, prandaj duhet të kthehemi te qytetari. Le të vendosin ata për drejtimin që duhet marrë vendi. Sepse demokracia nuk është vetëm numër votash, por është edhe mënyrë se si e përdor atë besim. Nuk duhet të keq përdoret kështu besimi qytetar nga kryeministri i vendit. Kosova nuk e ka luksin për zgjedhje e kriza të cilat për ty fatkeqësisht janë vetëm lojra politike.